Tani do të flasim për një çift të bukur. Bëhet fjalë për Mediha dhe Stavri Lubonja. Para shumë vitesh njëra ka qenë balerin, tjetri ka qenë një futbollist shumë i njohur në Shqipëri. Por sot numërojnë gati gjysëm shekulli bashk dhe ndodhen në Amerikë. Ne sot do të kemi në Skype për të na treguar këtë histori kaq të bukur. Jap mirëseardhjen çiftit Lubonja. Mirëseerdhët. Mirëseugjetëm. Mimbrëma nga Tirana, si jeni? Mirë mbrëma, faleminderit, jemi shumë mirë, zoti faleminderit të një. Faleminderit që nisonte të me ne, historinë tuaj tentova ta tregoj në fillim, dikur një balerin, ju pastaj bashorti ka qenë futbolist, ta kujtojmë pak të histori ka ishte bukur në ato vite që pa tete i kujtoni me nostalgji? Oh, shumë nostalgji, dhe s'ka gjë më të bukur, kur kujton një të kaluar të mrekullueshme, atë jetën e re, çifti i ri, dhe kemi bërë një dashuri të bukur dhe të ëmbël. E kujtoj dhe më ngjall shumë nostalgji. Kemi qenë shumë të rinj kur u dashuruam me Stavrin. Edhe ishte një dashuri e frikshme, se atëherë ishte edhe pak fanatizëm. Patjetër. Dhe kështu që unë kisha vëllezrit që se nëna më ka pas dhjetë, më ka lënë të vogël, 3 vjeç. Kështu që vëllezrit i kisha si prind. Edhe kisha sidomos një vëlla ishte doktor Gazmend Veçani, profesor kirurg. Edhe ai ishte shumë i kujdesshëm për mua. Hym dhe në një profesion që ishte pak delikat me një opinion balerin dhe ishte pak fanatizëm atë. Oh, Kështu që Gazmendi më kishte shumë në kujdes dhe nuk më linin që unë të ja në balet. Sidomos dhe të dashurosha dhe me një sportist që kishin dhe një qik opinion e sportistët, ashtu si dhe balerina. Edhe ky nuk më linde që unë, më kontrolon të në gjdo moment, hapin tim, biles, më thoshte me dit, ashtu dole nga provat në këtor, dole nga qfaqja në këtor, i e vënuar, nesër do vi të pjus drejtorin, bo, është, unë do më turpuroj. Edhe kur, një dit prej dit është, mas një dashurie të gjatë, që bëni me Savrin, a i më thot, Medi, ajde këtu ishte student në mjekësi. Tha më thonë studentët, tha që ty të kanë parë me Stavri Lubonja nga rruga e Kavajës. Ku aty Stavri, të buke kisha katolike, në mes. Edhe unë i them, jo Gazmend, më ngatërrojnë. Tha, do të marrë nga dora, do t'i them, kjo është motra ime, këtë keni parë? Unë thash me vete, bo, unë jam e gjitha. Edhe ngella, edhe që ne shkonim kërë u Kavaj, se i binim kërë u Naza, se vlajtimi kështë shpinë më kështë stadiumi Dinamo. Edhe vinim në shpi. Në fakt, ne, tek sa ju po flisni, po shojmë edhe fotot që na keni mundësuar për t'i treguar, nëse i shihni, shojmë edhe nga provat, nga shfaqet që keni kërcyer, në fakt shumë fotot të bukura, dhe besoj janë momente goxha nostalgjike për ju. Po t'a pyes pak bashortin, se nuk do dhe ta nashkaloja edhe mendimin e ti. Zoti Stavri, ju jeni larguar bashkë me bashortën në vitet 90 nga Shqipëria. Qëfar ju bëri që të largoheshit? Në 94. Në 94. Qëfar ju bëri që largoheshit? Në avdha mundësia për të shkoj për të kaluar për të ardhur këtu në vendin Amerikës. Babaj tim ka punuar këtu, edhe unë i kisha dokumentet e babaj pashaportën të gjitha me radhë, shkova në ambasadë me dhanë vizet dhe arda këshu me, si të thua, që i mbrojtur dhe nga shteti Amerikan. Dhe në bëri që të vim këtu sepse dualëm në pension, unë ngushtuam pak ekonomikisht, edhe këshu që na duesh të largoheshim dhe të vinim këtu, se thashe po, të shkojmë sa të gjejmë një mirëqenje të paktën ekonomike. Kjo në ashtiu, pa nuk ishim dëshirë, të them të drejten, që të linim atë dhe unë tonë të mbrekullushëm, ku kemi jetë, ku kemi lënë gjithë kujtimet, edhe të vinim këtu. E vërtet, është për... Shqipërisë kemi ardhur në Shqipëri, po kemi ardhur shpejt, të vinim dhe këtë vit, po nuk në la virusi, edhe mosha nuk pret më. Po. Zoti Savit, ju pyes pak, si është të lësh famën, pa tjetër suksesin dhe të shkosh në një vënd ku në base pa tjetër nuk ju njojnë, base shqiptaret po nuk ka qenë në njëta famë si që ka qenë në Shqipëri.
edhe një ta përsërisë, përsoj një edhe një e po pyet si, si është, po, pa tjetër, pa tjetër, po pyesja bashorti në fakt, si është lësh famën që kishit në Shqipëri për të shkuar në Amerikë? Si e datë famën, si e datë famën. Ke të drejtë, ke shumë të drejtë, andaj them, e kemi lënë jetën aty, kujtimet aty, populli tim i mrekullueshëm që na ka duar trokitur me dashuri të madhe, me fjalë të bukura që kur kaloj nga rrugës vetëm fjalë të bukura dëgjoja nga populli. Dhe lama të me dhimje të madhe dhe ndjejmë mungesën e vendit ton akoma dhe më shumë, sepse dashuria për Adheun ndjehet dhe më shumë kur je larg këtij. E vërtet. E ndjejmë mungesën dhe gjithmonë e kujtoj me burin ton. Ah, sa gabim bëm që erdhëm, thënë. Por patëm dhe një gjë që erdhëm, po? Erdhëm. Na patëm dhe një fatë të madhë, se djalin a orë që një sëmundje shumë të rëndë, dhe shikyrë që ndodheshim në Amerikë, bëri një operacion për 14 orësh në kokë. Kështu që na dhe Amerika dhe jetën e djalit që e vlerësojmë shumë. Kur ka qenë nga kulmi i suksesit tuaj, si kulmi i suksesit tuaj dhe të bashortit, kur ka qenë, në mbani mend? Më falë dhe një herë çfarë? Kulmi i suksesit, kur ka qenë për ju, edhe për bashortin? Kulmi i suksesit, të them të drejtën, unë këtë profesion e kam dashuruar me shpirt. Dhe ishte ëndra ime më e bukur. Dhe që e realizova me shumë vështirësi se ishte fanatizëm, se nuk më linte vllai. Dhe kështu që më në fund yra në aty, dhe sukses gjithë jetën kemi shkuar jashtë më së miri. Kam patur një burr të shkëlqyer që më ka ndihmuar shumë në anën profesionale. Që stavi... Unë po shohim më shumë foto në fakt dhe di që keni pasur edhe foto me Dritero Agollin, me Vaçezelën, apo jo? Qënë festivali vitit 59, isha te për e re. Vajtëm në festival, isha fejuar me Stavrin dhe kemi dalë fotografi, këtu jemi në plajsh në vitin 63 me Stavrin. Kemi kujtimet bukra me burin, kemi bërë jetë shumë të bukur të dy bashkë, me dashuri, me respekt për njëri tjetrin, një sen që ku linda fmit, Stavri flinte në anën e fmive, që të mos shqetësosha unë. Gëzim ka celi koreografi imi parë, do Liva Cezela, në Rumaninë 67-ën, jemi këtu në Bakeo, në qytetë në Bakeo, kemi patur sukses të madhë dhe atje në gjdo të rënë e kemi lënë mbresa shumë të mira. Mund të pyes një pak bashortin, po dua përgjigjen nga i. Cili është sekreti i e gjatësisë së dashurisë që keni midis njëri tjetrit? Cili është sekreti? Trego e Stavri, kush është sekreti që ne kemi dashuri me njëri tjetrin? Është sinqeriteti midis nesh të dyve. Kemi kuptuar. E desha dhe më deshte. Asë këshu vend që është nga Shqipëria, pa mërë se jam këtu në Amerikë, po mendje dhe zemërën kemi aty. A ka pasur momente, për shumë, pa tjetë ju keni qenë një mashkull shumë i bukur, shojme edhe fotot, a ka pasur momente gjelozie nga bashortja? Asjerë, momente gjelozie, never, kur? Ke patu në njerë? Asjerë. Së më kanë dërirë gruja asë dhe njerë. Pra ke qenë e sigurt? Nuk kam qenë gjeloze, kam qenë e dashuruar me profesionin, ta dishkëta, e kam dashur profesionin njësoj. Pra nuk e një pasu gjelozi? Jo, never, kur, më falë. Kur, nuk kam patu në njërë gjelozi. As nga bashorti, mirë ju, po bashorti? As nga bashorti, kur, nuk kam patu gjelozi. As nuk e imaginoja. Ky në stadium, unë në teatr se punoja dhe me profesionin jashtë orarit me profesor Panajot Kanaqin, kur kryon të valle, Panajoti më merë të mua. Se kisha aftësin të kapja lëvizjen shpejt, të zbukuroja me interpretimin tim, me nuancat e mijat bukra, me plastikën time, dhe këshu që unë ndjenja kënajsi shumë të madhe aty, kam qenë një laborator për profesorin, dhe mbi të nesmen, unë ja i thja trupës të rato lëvizje që mësoha nga profesorin, kur vinim valet e reja. Të pyes pak bashortin, kush është momenti më, le të themi, më i bukur në karjerën tuaj? Cilin moment do kujtonit, zoti Stavri?
Bashkë me Sabri? Vetë ai dhe vetë ju, po. Momentin më të bukur. Karierës. Kur na lindi fëmija, ndjem gëzimin më të madh. Përveç familjes, në karierë, ku ka qenë momenti më i bukur? Vajzë të shkëlqyer, stomatologe, puna që ndjenja për momente më të gëzuar e kam shumë. Vetëm rinja në salë dhe baletit, kërcenja, dëgjoja muzikën, vetëm kërcenja, edhe thosha me vete, tërsh, shoqet dalin shëtisin, unë bëllesha në salën e baletit. Kënaqësi të madhe. Çfarë mund t'i thoni të sot çifteve të reja që e kanë të vështirë të vazhdojnë përgjatë një lidhje, zakonisht nëse i thua dikujt që duhet të qëndrosh më shumë se 50 vite me dikë, trëmbën. Kurse ju jeni një shembull, ju çfarë i thoni çifteve të reja? Çifteve të reja unë ju them, ta dashuroni profesionin që ju e jeni. Se në qoftë se dashuroni profesionin, ju bëheni dikush. Të mbani familjen together, të bashk familjen. Shëndosh burin, të mbani afer, të shkoni mirë, të ndigjoni njëri tjetri, që tjetë një familje shëndosh, dhe kjo është very important. E shumë rëndësishme. Mund të pyesnim pak bashortin, kur ka qenë momenti më i vështirë i karierës e ti? Kush ka qenë momenti më i vështirë i karierës? Kur jam dëmtuar nga nga shëndesore në kemën e në gjurën e majtë. Atje unë ndërpreva, ministria se unë përfasonja klubin e Dinamo, në patë mundësi që mua më dërguan nga shtetit. U operova, jam operuar në Budapest, atje dhe pre atje jam këtheva dhe shëndosha mirë shpalova. Kam kaluar ushtërinë, e kam bërë në repartet e kufirit, 36 muaj ushtarë, si mbas regullave. Për këtë jam krenar që isha në klubin Dinamo, sepse në klubin Dinamo, jo vetëm që unë në biografi isha i pas të regulluar, sepse i kisha njerëzit të luftës, por edhe kam ndihmuar njerëzit. Si kanë qenë ato kohë në stadium, zoti Stavri, si i kujtoni? Si kujtoni kohë në stadium? Kujtoj me shumë madhë, me shumë dashuri, me shumë respekt, por më vjen keq që në atë kohë kemi luajtur në fusha shumë të vështira. E kuptoj. Në fakt është një dashuri që vazhdon ende sot, unë ju komplimentoj. Sinqeriteti ishte çelësi i suksesit sipas jush, edhe unë do e mbyll kështu. Ju falenderoj shumë për këtë intervistë. Shpresoj t'ju shohim në Shqipëri. Ishte kënaqësi dhe shëndetmi të gjitha. Faleminderit. Evici, më fal. Po, Evici. Mund të them diçka? Patjetër. Mundsi, dua të them diçka se Amerika më ka mësuar që të flasë edhe një qikë për vetën time. Edhe dua të flasë pak. Kur në vitin 2000 kam bërë një intervist me radio televizionin shqiptar. Po? Edhe kanë folur njërës të rëndësishëm si Tish Daia, Gjani Tiko, Besim Zekti, Recep Çeliku, Ireni Qiriaqi, e tjerë. Mundet të them qa gjëra që i ka thënë ai, sepse unë jam dhe titulare, edhe buriti mjeshtri sportit merituar, unë jam e dekoruar me kamar urdin e klasit parë në infrashri, në vitin 75 artiste merituar, dhe në vitin 83 lauret e flamurit kuq. I them këto. Sepse, ja, dua ta lexoj pak të Tish Daia. Shpejt e shpejt, sepse nuk kemi shumë ko. Yes, yes, shpejt, po. Po. Tish Daia, artisti poplit, kompozitor, ka qenë për shumë vite udhëheqësja i ansamblit tonë kombëtar. Edhe ai thot, Medi Haja ishte një soliste e kompletuar, tek ajo kur kërcente spikatje teknika e lartë, përgatitja fizike, mënyra e ekzekutimit dhe interpretimi që ajo i jepte aq bukur. Çdo valle Medi Haja ishte e papërtushme. Çdo valle ajo ekzekutonte me interpretimin e saj më të lartë dhe më të bukur. Ajo ndihmonte elementin e ri, kam ndihmuar shumë, e kam patur zemrën e madhe me të drejtën dhe i thosha vetes, me di mos u bëj egoiste, ndihmo elementin e ri, në qoftë se ajo është zonja Tamari nga këmbët e tyja, Tamari. Dhe i kam ndihmuar me kënaqësi, si lindi ta kalemi e mrekullueshme balerinë shkëlqyer soliste,
apo Bruna Laton, apo Mimoza Bekteshin që ka apur dhe një shkollë të mrekullushme tani. Patjetër. Edhe Diana Milona, ishin balerina me perspektivë. Dhe bëtë shumë shumë mirë që e lexuat këtë gjë, dhe unë ju falenderoj që e ndatë me ne. Për shkak të kohës unë duhet ta mbyll, ju falenderoj shumë dhe do rinovojmë ftesën kur të vini në Shqipëri këtu në studio. Ju faleminderit. Faleminderit dhe nga ju okay, faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Ju përshëndes. E duat dhe unë, e dua Shqipërinë, e dua popullin tim. Faleminderit, edhe ne ju duam shumë. Faleminderit shumë, miropafshim. Mirupafshim. Faleminderit nga zemra. Gjithë të mirat, miropafshim. Mirë, të dashur miq, ne do të ritakojmë sërish nesër. Kaloni bukur, miropafshim.